Të ndërruar teleshikues, është koha që tani të zhvillojmë bisedën me të ftuarit e parë në studio, ashtu siç ju paralajmëruam qysh në fillim të programit të mëngjesit, ku do të flasim rreth arkitekturës dhe urbanizmit, që vijnë nga Zvicra në Prishtinë, do thotë janë ata të cilët vijnë arkitektët, profesorët, asistentët që na e sjellin arkitekturën prej atje në vendin ton, natyrisht për këshilla sa më të mira dhe për një urbanizëm sa më të rregullt në të territorin e Kosovës, për diskutuar rreth kësaj teme, të ftuar në studio kemi Blerina Shehu, arkitekte dhe asistente në Universitetin e Bernit. Mirëmëngjesi Blerina. Mirëmëngjesi. Gjithashtu kemi Robert Braissant, profesor në Universitetin e Bernit. Guten Morgen. Guten Morgen. Mirëmëngjesi. Gjithashtu dhe Qamile Fetahu, studente në Universitetin e Prishtinës. Qamilea do i ketë së dy role, do në ndihmoj pak dhe në përkthim. Do të mundojmë pak sa më shumë dështa. Të nisim më së pari me ty, Blerina, rreth organizimit të kësaj shkolle verore, dyjavore, si po ecën, si lindis pari ideja, arsyeja, një përmbledhje të shkurtë dhe më pas hyjmë në detaje pak më të thella se si po ecën puna në përgjithësi. Sikur u cek në fillim, do me thonë me profesorët e Bernit, kemi organizu summer school në vendet të ndryshme të Europës. Vitin e kalun kemi qenë me studentën në Athin, edhe kur u përfundu summer school, diskutum ku vitin tjetër. Edhe kemi vendos, do me thonë, definitivë në Prishtinë me organizu një summer school t'il. Ideja ka qenë që, do me thonë, në Prishtinë mi pru profesorët edhe studentët arkitekturës, që do me thonë me eksperiencat edhe përvoja që i kanë në Zvicër, me ofru diqka inovative dhe diqka tre për studenta tonë në Prishtinë dhe për profesorët tonë këto. Workshopi komplet ka zgjatë të dyja, kemi fillu me tre korik, gjej kemi pas prezentimet finale. Në Prishtinë kemi bashkëpunu me Universitetin e Prishtinës dhe me UBT-n. Ideja e projektit ka qenë që se cili me përfitu prej se cilit, për që ata dhe i kemi, do me thonën, kemi punu në grupe, kam punu studentët, se cili në grupë ka pa student për Universitetit Bernit, UPS edhe UBT-s. Dhe të këtemi tash pak dhe të kë profesorin, interesonë që Emile këtu duhesh të në ndimosht, lutem, qëfar me ndonë profesori, si janë trajtuar problemet hapsinore dhe urbane pas vitit 1999? Është tjera pa që profesorin e kemi këtu? Po. She's saying, what's your opinion about how we treated urban areas after 1999, after the war? How is your idea about what you saw? Because it's your first time in Kosovo. Yes, it's my first time in Kosovo. And I think there are areas that are well treated, and there are other areas that are really very badly treated and neglected. So there is a need for urban spaces to be taken care of, because a democracy, I think, needs urban spaces to show the people can be free and the people can move freely in the public space. Ka, si pas profesorit, edhe për shtypjes ti, ka shumë hapsira publike, cilat janë trajtu me shumë mirë, po ka edhe atila që nuk janë trajtu edhe atë sa duhet. Po ajo që ka thot profesori është që këto hapsira publike, duhet me qenë të trajtu me mirë, duhet ju ofruat një rëndësi pak ma e madhe, sidomos në aspektin që të shfaqet demokracia e një vendi, përshka që në ato vende publike do të mbledhe njerës edhe do të veprojnë të lirë edhe do të i shrytsojnë lirë shumë ato hapsira. Do të mbaj isha pak tek ajo se qëfar është trajtuar mirë si pas profesorit? What was treated well? What areas were treated well, on your opinion, in Pristina? Wherever the good treated. Yes, wherever there are the young people, because the young people, they are the future of Kosovo, and wherever they feel well, and wherever they go, then the urban space is treated well. Aty ku janë rinia Prishtinës, në ato hapsira, ky ka pa që trajtimi tyre është pak më ndryshe, përshkak që rinia është edhe
më e madhe dhe më e dukshme, sidomos në Prishtinë, edhe në ato vende kyçe që ato hapësira kanë më tepër gjallëri, edhe nuk është vetëm në aspektin urbanistik, por edhe në aspektin e intensitetit social që ndodh brenda këtyre hapësirave. Ti, Qamile, si pjesëmarrëse, ti si po ndjesh, ti cili është opinioni yt rreth këtij organizimi, rreth kësaj shkolle verore? Për mu, kjo eksperiencë ka qenë pak më ndryshe se herave tjera, për shkak që ne jemi mësu vetë se me këto workshopet edhe summer school vit pas vite. Kësa here ka qenë pak më interesante, ka qenë më e gjatë, edhe kemi punu në lokacione që janë reale, do me thonë, edhe jemi përballë me sfida reale. Kemi mësu qysh me trajtu lokacionin ndryshe, do me thonë të i marë edhe eksperiencen e profesorve, po edhe ka qenë shumë interesante me bashkëpunu me një universitet tjetër, me student që nuk janë shqiptar, që kemi edhe diferenca në gjuhë, kultur, po edhe në mosh, do me thonë kemi shkëmby eksperiencat tona si student të Universitetit Prishtinës, krahas edhe Universitetit Privat UBT, edhe Universitetit Benit, do me thonë ka qenë një bashkëpunim mjaft interesant për gjatë këtyne dy jave, edhe po shpresoj që kemi bu një pun të mirë të tre universitetet bashkë edhe të knatëshëm për profesorët krahas pritshmërive tyne për këto dy jave. Po, ndesha të ndalesha tek ju si asistente që ndodhe në fakultetin e Berni, prej kur jeni kryqur, Blerina, në atë fakultet? Unë punoj prej 2012, do me thonë si asistente, e kom kryin fakultetin e njëjtë masterin, edhe kom punu në kod njëjtë si asistente. Dhe vrendo një ndryshim me studentve tanë dhe studentve që atje studiojnë, ku jemi ne? Ne kemi rinin më të mirën. Definitivisht. Mirë, po me gjithate sa i përket punës, duke patur parasysh dhe kushte dhe shumë qka tjetër që në rrethon, kështu që ku jemi si pas mendimit tënë? Sa i përket... Me qenë se i afër studentëve dhe atje, kështu që... Sa i përket shkollimit, unë e një paka shumë dy anë edhe në Prishtinë studimet, kom studiu edhe në Prishtinë, jom shkollu edhe në Berni, kom vazhdu studimet. Përmendimin tem është dalim, ka dalime nështë ta shumë të mëdhaja dhe sa i përket arkitekturës vetë. Ku ashtu, ku qëndron dalimi? Mendoj që nështë ta dhe dalimi kryesor është edhe në shkollim, qysh studentet zviceran shkollohen, do me thonë mënyra e shkollimit, prej shkollës mesme, po sistemi i shkollimit. Do me thonë në Zvicra e mundësëm për arkitekt sistem shkollimit prej shkollës mesme, do me thonë specializohë njerës që në tardhme me qenë arkitekt. Në shkollimin, do me thonë arkitektur që është këtu shkollohën arkitektet, shkollimi është i orientum shumë në teori. Edhe në projekt praktik, do me thonë që kishim rastin konkret tash në summer school për student zviceran në grupë, do me thonë balafaqimi parë ka qenë ups, që shpunohet kështë në arkitektur. Do me thonë është qasja e projektit e studentve të Bernit që shatje shkollohën me qasjen e studentve që shumë Prishtinë shkollohën, janë qasje tjera, ose janë prioritete tjera. Ama ajo përmendimin të em ka të bëj me sistemin e shkollimit. Këtu pasim në problem, postojë se jo vetëm arkitektura, po në përgjithësi të gjitha drejtimet, po shpesojmë që një dit të dhvi dhe jemi drejta ati sistemi pak më të letë të shkollimit, përgjithësi. Po, profesori, qëfar e ndimi ka për studentet e vëndit tonë? Professor, what's your opinion about the students of UBT and UP? I think they're very willing to learn, and what I would find helpful is that they get more in touch with foreign students, with the world as a whole, so they can learn also from traveling. That would be a great benefit. If I look at my biography, traveling has always been an important part of my education. Ne si student, tash po e thëm ka ana jonë, jemi shumë të gatshëm e mësu gjana të reja,
edhe pranojmë gjithçka dhe adaptohemi me ato metodologji të reja që nuk I kemi ditë. Edhe diçka që dëm profesori që tjetë mundshme për studentët nga Kosova, është që ata të uthtojnë ma tepër. Më thonë, në veprimtarin e profesorit, një diçka shumë kyçe dhe që ka rëndësi të madhe, është edhe udhëtime, për shkak që ajo ka ndikuar edhe në edukimin edhe krijimin e këtij profili prej një arkitekti të suksesshëm. Ne po duam, por nuk po mundemi. Jam politikat këto që paksa... We want to travel, but we can't. Dhe kjo është një handicap goxha I madh për studentët të rinj në përgjithësi kosovarët. Por dhe për këtë shpesojmë që së shpejti do të vinë ditë të mira, kuptohet. Kur jemi tek urbanizmi, prapë këtë doja drejtoja këtë pyetje dhe profesorit, sa në duke u respektuar normat dhe standartet e ndërtimit dhe planifikimit të qyteteve në për mbarë Kosovën? Qamile? Të paralajmërova, që është në fillim që ti do të kesh barën vetë madhe. Mendova se do të përgjigjet paka shumë edhe Blerina. Gjithsesi do të marrë dhe mendimin e asistentes, por ti drejtohemi profesorit. About the urban planning in Pristina and Kosovo, how do you find are the norms and laws, law rules kind of treated well according to the law, these areas? No, I think. And standards? I think this is one of the major dangers for this democracy, is that the laws are not really followed. And there is a lot of illegal construction going on. Mm-hmm. And if you cannot rely on what the law is and what is right and what is wrong, then that's the foundation of a country. And if you don't respect that, you're cutting at the foundation of a country. So that's one of the first things that has to be really done much better. And this is only speaking about the legal side. Then the urbanistic side is a disaster if the law is not followed, because there's no rules, there's breaks in the urban tissue that really destroy a city. Nuk kemi pa që ka shumë ndërtime ilegale, edhe kjo ndikon edhe mjaft shumë në demokracin e një vendi, e kjo rrjedh si pasoje mos respektimit të ligjeve, edhe normativave, edhe kjo mas ne indikon edhe në aspektin e standardeve urbane, gjithmonë do të ketë një kaos, edhe kjo shkon si një formë zinxhirore dhe ndikon mas ne edhe në aspektin e investimeve edhe pasurisë një shtete. Blerina, çfarë mendon ti në lidhje me këtë? E tha dhe profesori, po e shohim se çfarë po ndodh, jemi betonuar gjithandej. Po, unë pajtonave profesorin, do me thonë, në aspektet që ligji nuk respektohet, po në anën tjetër, do me thonë, si që di me dhe vetë, Kosova 99, do me thonë, e ka pasë përgjithsi Kosova luftën e fundit, edhe vetë qyteti I Prishtinës në pas luftës e ka, dërin ditët e sotme, e ka përjetu një fazë tranzicioni, do me thonë, njerës që kanë ndërtu, nuk e kanë respektu ligji, nuk e kanë respektu banesën që do me thonë ka qenë për të respektu kër është ndërtu një objekt I ri. Për këtë arsye edhe fokusi I shkollës verore ka qenë për neve, do me thonë, hapsirat publike. Mm-hmm. Do me thonë me pruni ndoshta projekte inovative, me materiale qëndrush, me materiale që dhe duhet më ndërtu në arkitekturë, nështa dhe mi vedisu paka shumë njerës që ndërtojnë këtu, që punojnë këtu si arkitekt, që edhe hapsirat publike janë shumë transishme për jetën në qytet. Për që ata dhe me thonë edhe projektin e kemi bo konkret për hapsirat publike. Po, si do të mund të renovonim, në thonë një zanë, nuk mund të gjesh për e tjetër, këto gabimet që janë bërë, tani do, të të qa profesorit, Qenëse janë bërë shumë përmëndëm që jo më legale... ...about all these problematic issues in urban planning and illegal buildings. You need to build the foundations of a state
that are, in my opinion, following the law, respecting the law, and then really providing the young people with a good education, because that's your next generation that's going to do it better. So an investment in education is always a good investment. Fillimisht, të bëhet përpjekje që ligjet respektohet nga ana e gjithëve, edhe së dyte, të investohet në edukimin e të rive, për shkak që ata do të jenë persona që do të ndërtojnë. Edhe një investim në student asnjëherë nuk është investim I keq, edhe kjo kishte më qenë zgjidhja më e mirë për zhdukjen e këtyre ose paksimin e këtyre problemeve. Nga se vërtet tashmë shohim të gjithë hapësirën publike është përmendam herët është betonuar fatkeqësisht. Unë shoh shumicën e pjesëve vetëm beton, mungon gjelbrimi ndoshta sa më shumë dhe këtu desha të pyesha si ka mundësi që kjo të si themi të vijë në një të vendosim në një rrugë të drejtë, pak sa është vështirë, që se tashve ndërtimet të fillojnë sërish të rënohen, këtu që ndrona e ndoshta problemi më I madhë. Qka ta shetutje? Ta shetutje vetëm që të kemi kujdes në të ardhën, apo qëfar të bëjmë? Mendimi personal është, do me thonë, këtove që ka jonë betonu, është pak edhe shumë vonë nështë ta për me pritna që Prishtina ka mu konë qësh na e njojmë, ose qësh une e njo kur kom jetu në Prishtinë. Për që që ata, do me thonë, edhe ideja për cekë edhe në janë summer school ka qenë mos me ardhë në Prishtinë edhe me pru, do me thonë, diqka prap një ide për me betonu, na e kena pas ide në diqka ma transparente edhe diqka, do me thonë, minimale, ama që do me thonë edhe mu realizu kjo, edhe mu konë do me thonë si një shambull I mirë për qytetin e Prishtinës, edhe me bo diqka për qytetarët e Prishtinës, e jo për interesa personale dhe për interesat investorve. Sa studente kanë qenë të përfshirë në këtë grupë? Në summer school I kemi pas 10 student ka Universiteti Bernit, 10 prej UPS dhe 10 prej UBTS. Dhe po flisni për realizimet, qëfar do presim nga ju, kur do të ndodhin ato? Prej fillim do me thoni ideja summer school ka qenë, në Prishtinë jo në bo shumë projekte, jo në bo shumë workshops, ama për neve ka qenë e kjartë, kjo që ka na do me thonë sot dhe që dje kemi përfundu edhe të realizohet, dje kemi përmbyllë fazën e partë projektit, tash kthehemi javën tjetër, jemi prapë për në Bern, komplet grupi që e ka organizu Summer School, edhe mandej do të diskutojmë për fazën e dytë të realizimit, nuk mui me cekë saksisht në cilën ose deri kur, ama ideja është që verën e ardhshme, veç me startu me realizimin e projektit. Keni vendosu për lokacionet, se ku do të ketë ndërhyrje? Na kemi punu, do me thonë, komplet summer school ka qenë edhe në bashkëpunim me komunën, do me thonë edhe lokacionet I kemi përgjedhë bashkë me Liburna Lion, lokacionet I kemi dy lokacione, kemi punu me studentë në qendër qytetit edhe në Gërmi, Në fazën e partë realizimit, kemi diskutu dje edhe me Liburnin pas prezentimeve, do me thonë realizimin do të fillojnë me projekte që janë prezentu në parkun e Gërmis. I kemi pas dy projekte, prej dy projekteve do të apërzedhim njërin projekt, edhe do të bisedojnë për hapat në vijem. Pra, forësi shartë duke, qaj pret qytetarët e Kosovës e të kry qytetit? Mund në izbuloni paka shumë, që ndryshimi do të shofim ne pas një kohë, jo dhe shumë të gjatë, ndoshta? Për ata që veç e njohin pak parkun e Gërmis, nështëta dhe shkojnë për me vrapu, shkojnë për aktivitetet tjera. Êshtë I vetëm një pjesë komunë në kry qytetas I të shkojnë dhe të kalojnë pak në atë pjesë, me qenë se s'kemi ku tjetër. Për ata dhe është ideja e projektit tonë, do me thonë që fokusin me marë në parkun e Gërmis, nështëta pak a shumë mi vedisu edhe tritë. Nuk është jeta nështëta veç që shë njohim na jetën në Prishtinë, kafiqa, nështëta mu tërhek pak edhe në pjesën e gjelbrumës, e që atë pjesë e ka qyteti I Prishtinës,
çka kemi provuna me projektet me student është për njerëz që kalojnë kohë ngërmi, vete kom përjetu kur kom ardhe në Prishtinë, do me thonë mëngjes ka pika takimit për vrapus, për njerëz që bojnë sport të ngërmi, nuk ka pik takimi. E na kemi desh, do me thonë, projektin tonë me kriju një pik takimi për njerëz që kriojnë aktivitete sportive në parkun e gërmis, edhe një kosesh, do me thonë, funksionet që mungojnë atë pjesë të gërmis, si kur janë në njët sanitare, funksionet tjera për njerëz në shta të pishinës gërmis, për njerëz që punojnë. Gjanat elementare. Gjanat elementare, na kemi mundu mi përmbledh me një konstruksion simple, konstruksion druri, që ka i përshtatet edhe parkut gërmis. Dhe pjesa tjetër? Përmendet vetëm gërmin, do të thotë vetëm në gërmi do të fokusohemi kësaj rrade? Faza e parë e realizimit do të fokusohemi në parkun e gërmis, sepse në lokacionin e dytë që kemi punu në qendër të qytetit, është lokacioni pak për momentin janë prona private, do me thonë është në sqarim e si për qëka të të ndërtohet, kur do të fillohet me ndërtimin. Ndë kemi probleme me këto. Ka probleme fundamentale për këtë arsye, do të fokusohemi në fazën e pa realizimit në parkun e gërmis. Me qenë se jemi dhe në fundin e bisedës, nga se shkoj shumë shpejt, do dhe që të kishim edhe më gjatë në studio, po shpesojmë të kemi sërish kur vje faza më pas e punës, nështë në për këtë se çfarë po premtoni që në të ardhmen do të realizoni. Në përgjithësi përshtypja profesorit për Kosovën dhe njerëzit këtu. What are you going to say about the Pristina and the people who live here? Ooh, such a general question. Yeah. Yes, I love the people. I've met a city with a lot of difficulties, with a lot of challenges for the future that really need to be solved. And I've seen a lot of problems. But what I've seen is many people, all the people I met with an open heart for changes, an open heart for security, an open heart for participation. This is a good society. Just go on. Trusting the people. Për të në shikuar si Qamile, në vitë më që se ne po e kuptojmë se qëfar profesori është duke thënë. Gjatë qëndrimit në Prishtinë, kom taku njerës cilët më kanë lumë për shtypjet mira. Ata jënë të hapun për bashkëpunime, jënë njerës me zemër të hapur, janë njerës që dëshirojnë të mirëpresin, por ka qenë pak sa e këqëditshme që krejt kjo pozitivitet vjen prej një vendit që ka shumë probleme, edhe prap njerës janë ambicios, janë optimist, janë pozitiv, edhe thot që t'ju lihet të rive krejt puna, shtu që vendit do tjetë edhe më mirë dita e ditës, për shkak që e dim. Ne si tri mundohemi, sidomos ne studentët që kemi punu me ta, jemi mundu që t'jemi ma ti për bashkëpunus, edhe t'jo ofrojmë një përshtypje të mirë gjatë qëndrimit, edhe profesorve, po edhe studentve, edhe normalisht tu tentu që me ju tregu edhe për Prishtinën, edhe disa gjanat mira cilat ata mujnë me i pa në Prishtinë, jo vetëm ato që janë të dukshme dhe zakonisht gjanat e kësia vrijen pak ma tepër. Gjdo ku ndodhen, këto me rëndësi që tu jipet hapsirë më e madhe pak të rinjëve. Unë ju falenderoj shumë që gjithë të kohët ishit në Mysafirë në programin e Mirëmengjesit, nga se sigurisht jeni të lodhur, keni pasur shumë ngarkesa. Thank you for being here, Professor. Dhe shpesoj që kemi sërish në studio. Faleminderit shumë për ftesën. Atëherë, suksese në punën tuaj. Faleminderit. Thank you. Të ndëruar të shikues, ndoqët bisedën dhe me tëftuarit e parë në studio, Blerina Shehu, arkitekte dhe asistente në Universitetin e Bernit, Robert Braissant, profesor në Universitetin pashtu të Bernit, si dhe Qamile Fetahu, studente në Universitetin e Prishtinës. Ne këtu po e përmbyllim këtë pjesë programit të mëngjesit për të vazhduar me minutat publicitarë.